Sag ich. Boah, kapass schon YouTube. Ich bin im Bad. Ja, der fließt nicht. Boah, schön aufhören. Boah, geht mal. Atrium de Lux Resort gjendet në malin e Robit, hap dyert për pushuesit në 1 qershor, por vjen pak më herët për finalistët e Big Brother me një drek të mrekullueshme. Ndërsa për çdo pushues hoteli ofron dhoma komfort, dy pishina për fëmijë e të rritur, restorante, pizzeri, koktejl bar dhe muzik live. Për pushime të paharrueshme mund të dilni në obor, dreka është gati. Ku ishte kjo atriumi? Mali Robit. Mali Robit. Pse hap të kundër gjithmonë që ma heke trunin? Ato e hap dhe ja këtej. E rosët, që këtë? O, gjëra të mira, gjëra të bukura. Mi kanë marrë shtangët. Mirë të kanë bavla, i leshe rrugëve kotë. Mi kanë marrë shtangët. Ju lutem më lini me kuriz nga djeli. Ku duat, si bjetë? Pse rëzishtë nuk ka më duri, ke pa gjë? Ato gjirat? Ja, pra që mos të kesh kuptohemi. Bismillah. I zumë në gocat këto që janë më kuriz nga djeli, aman se më rrudhet bali. Faleminderit shumë Atrium Resort. Atrium Deluxe Resort. Unë sa hangë, në sa hangë në unë e ti. A gjina. Dy vese. Sa hangë, dy vese hangë e ti, po hangë unë një rrotë së gjuhë për ti. Looks nice. Shkete marë syzet, nësi s'fa dhe të po syzet, e kam dealin. Na duhet kjo mbas pijeve që konsumova dje. Po që mbas pijeve, unë... Dje më kapi për shumë më shumë se atë natën e sholset t'i lujtë. Po, po ishte alkohol më e ramë, no? Po, më përpija, sigur përpija këshu, vodka... Po, sigur përpija uj, po ishin të mushën a shumë. Kishte shumë alkohol. Mbas të dytës e kuptova, thashtu. Pra, kishte shumë alkohol. Ti se kuptoshe prej akullit, që ashtë eftoft, dhe të keje tjesë, dhe u djersit me të këcy. Po... Edhe vodka e mirë nga jo e buta, që nuk e ndjen dirë. Në marësysët. Në bëfë mirë. Super vahështë. Kjo është gjaj një përfërë. Qasha? Atrium Deluxe Resort. Ka ardhur dherë tjetër? Jo. Po. Opa, ngrejt një pak zemë, të lutëm. Në është atë duke të shenja? Po, logo, ja. Po, për është që hëngërëm në herë një fundit, në pytje. Kanë paka shumë një të shenjë, si të. Me qa ishte e titra? Big Beat, lutëm, grep a këzërë. Po, ka njësoj logo në nërë. Duhet pasaj të fillojmë të pastrojmë shpinë, në? Po.